Brenda 24 orësh pas arrestimit të Fulanit, politika e kishte thënë fjalën e saj. Por sa do të ndikojnë deklaratat veçanërisht të pushtetarëve shqiptar në procesin kundër guvernatorit të shkarkuar, deri tani vetëm nga Këshilli Mbikëqyrës. I pari që reagoi ashtu sikurse edhe pas skandalit, ishte kryeparlamentari Ilir Meta, i cili tha se do të respektohet vendimi i drejtësisë dhe i kërkoi asaj që të vër pikat mbi i, një kërkesë që indirekt vënë të rrisni drejtësinë për të punuar më shumë. Mbështetje prokurorisë dhe gjyqësorit për të hetuar deri në fund këtë skandal dhe për të vendosur të gjitha pikat mbi i dhe natyrisht ne do të respektojmë vendimet e drejtësisë. Fill pas ti, Lurzim Basha kërkoj që procesin dhe kreo të Bankës së Shqipërisë të jetë transparent dhe hodhi dyshimet për ndikim nga jo që e cilësoj frymëzimi oligarki dyshes Rama Meta. Një drejtësi të pandikuar, e veçanërisht një proces të pamotivuar nga frymëzimi oligark i dyshes Rama Meta për të kapur gjithë pushtetet dhe për të vënë nën kontroll politikën monetare shqiptare, i cili do të kishte pasoja katastrofale për vendet dhe për qytetarët shqiptarë. Edhe kryeministri tha se nuk do të ndikonte tek drejtësia duke shprehur mbështetjen për prokurorin në kryerjen e hetimeve dhe se do të garantonte ruajtjen e pavarësisë së Bankës së Shqipërisë. Por jo pak politikanë u rezervuan të flasin për arrestimin e Fullanit, nën argumentin se mund të ndikonin në një proces që sipas tyre duhet të ishte larg çdo ndikimi, por atë ndikojnë apelet për një punë të pavarur të saj tek drejtësia. Çfarë ndikimi do të kenë këto apele tek sistemi? Ndoshta një sinjal do të shihet tek ndryshimi i masës së sigurisë nga gjykata për Ardian Fullanin.